O zoti Çela bërë, do të më shkruaj në WhatsApp të gjithë visën, ndryshe s'vjen ti. Po isha me mondën, po lozi me tre pyetje nga publiku. Të dërguan apo të dërguan atë 300-400 vjet aty o vlla. Po isha në lojë kur më thatë o vlla tani, e kupton? Po mirë kthej përgjigje, prit se do vija, s'do vija, ta dim. Po s'mund të ikja O, direkt, zoti bam bam, Çela. isha në lojë e sipër. o. Sa e mbarova lojën, ika. O zoti Çela. U bë ti Fabio si e vlla. Përshëndetje zoti Çela. Përshëndetje, lodh mërzit. Hape bën e dorezë, hape bën e dorezë Fabio, hape lojën. Se ke lojë nesër. Ku je re Klevis? Ore profesor, si je ti? Qa bëre? Si është ka poshi? e? Kush ka poshë? Ka poshi, është mirë. Ka poshë i detit thua ti? E, Aty është. E veç dikiri. Ja, nesër na na dreka do theret na darka. Mori ka poshtë unë i di, more vesh apo jo? Po pra, Po s'na i ka treguar, o Petro Pëllumbi, shi qaj. sa i ka treguar, unë e tregova dje këtu ishte babalja. Edhe Petrit, I gjithë edhe njerëzit Pëllumbi. këtu. Si Ja, na ku e mos të janë vetë këtu. Qa thua, po iko tregona që ka poshin atër parë. Pse s'ke qenë ti këtu? Jo, Jo. për kokë time, kam qenë punë. Tap Çfarë tap, punë ke qenë urdhra. punë, ke qenë duke qirë mondën ty me jetë. Uela. Por atë be ju non stop atë keq vllai tyre. Ç'më gjë mua, ora vllai be vetë punë të mia unë nuk i bën botare. La ka poshi. E viva la bidoni. Hajde ka poshi kishte marr, hajde. Ore, i njeh ata ti Fabio që po të gjujnë valla për nesër. Ha? I njeh ata që po të gjujnë marrin doreza për nesër. Jo. Bani dorezë çuna për nesër. Po profesor, nuk e nxjerr dot tani se shanti na bashi alla do bëhem pis o. po. Se jam me këtë të bardhën kështu, po, të kam vlla. Po miro bëjmë na lojë me dënim ne, po humbe nxire, pari lesh mos ta bësh kot. Aha. Ore Fabio, Allah. do fitojmë apo jo ore? Pa diskuto vlla. Ja ku e ke profesor? Po ke lis, po baj këtë ka poshin, mos e therë se që nga i bukur. o. Po bro. Po talent të gëzoj, po jo të Mos ta therë. E, Po se shka posh ai vlla. po qa është? Ai është pul deti. vlla. Ka poshtë, ka poshtë deti, gjel deti. është. Gjel deti vlla, nuk është ka posh siç kam unë ka poshin në Mallakastrës. Po miro, është gjel deti, o vlla, gjel Po, deti. është gjel Po si deti, ky vlla. vlla. ai? Do shikoni nesër. Ço do dalë re? Ore i qatë, ore i qatë kapelën se ta kemi thënë 100 herë. Ajo kapela më falni për shprehjen, po ajo lexon loqe. Po, jo. Ore fillove pra ti na çmend edhe ti e vlla. Ore vlla, mos gjë që e kam prodhuar unë të kapele. Jo, s'de gjë, mos kemi rak. Ore i që se ashtu lexon ose mo që e troj se ti si e loqe të vesh kapelën. Një sekondë tani, çfarë lexon këtu? Çfarë lexon këtu se ta ktheu unë përgjigjen vlla, për zotin. Qaj. Për këtë betojmë lexon loqe. Po shkari ka poshi dhe, prandaj kam vënë emrin këtu. Ore lexon loqe, vlla. Loqe lexon Po pra ti- se për 5 shqip. Po ti karin e kaposhit vën koko. Po vlla, kari ka poshi do kari im. E Ore vën lexon koko. Lexon loqe për kthyer shqip ore. Çfarë thëre? Lexon jo loqe, koqe shqip për kthyer. Po se kam shkruar unë, e kam shtëpi kapelen vlla. Po se ke shpik ti ajo, po ashtu lexon ajo thënë. Ni, nuk e dim se ne të shikojmë kokën. Aty lexojmë Ashtu atë. lexon vërtet vlla thot. Nuk e dim ç'të themi ne, të themi e kupton o. Ulion. Të del Ulion. keq ore. E o çfarë fare. Ulion. Ere po Nisu, deshe. e, nisu për mirë dhe të keqen. Çfarë bëj? Instagram e kam aktiv. Çuna bëni çik vëllaz gjithë, çuna bëni, çuna bëni. Nesër na duhet atë le madhe Fabios. Po hiqa shkrimin, hiqa shkrimin. me Takova e, takova biznesmenin sot vlla. O Spinoza, përshëndetje. Ha, çfarë thoshe biznesmeni? Jemi këtu me Spinozën Nuk le, nuk 44. lexon ashtu thot Ishni biznesmeni. memen. Fabio Lala. Respekte, respekte. Vetëm ose ngas më shumë atë shejtanin, ose e mbyt fare atë. Ngas më çik levisin me stil. Takova biznesmenin sot vlla. Biznesmenin, Po. ku e takove? Këtu. Me qa u kollit biznesmeni? Me qa su kollitën? Që thua? Qa solli në dhurat? Po, po. Që thua? Peqin si u kollit mbrëm me gjelin e detit në tre të natës erdhën vëllezërit e vet, erdhën pap. Ta ka sjellë në orën 3 të natës. Jo, maj. Ta Po, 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 ja peta balë. Në 4 mëngjesit. Bravo, respekte për Peqinsin e vëlla, nuk e Fabio di. Lala erdhi çfarë para një ore e gjysmë? Biznesmeni. Po Fabio të solli në një kaposh. Po, po. Edhe Fabio Lala dhe një shok. Sikur marrën doreza prap. Ti e treta. Që e ka shok Fabio Lala. Bravo, djem. Ne ishim këtu me babalën dje, vëlla. Edhe me Ore miq, s'kam qenë unë se do më kishe vënë gjobë me mua ti. Ishim këtu live, po ike ti, e mbyllë shpejt dje, me ne Ti ishim. morë doreza prap i tem. Që the ika natën, e kupton? Po, po. Po s'po rria do të Me më marrë të na unë, vaj lesht. Po Pse pse është po tek tek? jep ti dorezat? Ore çuna, A? merri dorezat. ore. I kanë marrë na unë, bro. Po fike atë. O, Iron Maj. Mos u ke vënë gjobë dje këtyre ti ore. Jo, qa gjobe. Po Ti Fabio me qa çfarë do kollitesh, profesor? Me 5 bidona ujë të mëdhenj. Lidhi ujë. Ti ti dhe ujë, po s'ke me çfarë tjetër ujë, shoku, s'ke ujë, mirë e ka. Të drejt ka. Me 5 Jo. bidona ujë të mëdhenj do t'i Profesori, po ti e, Gjoçik, profesori tani, si që është aty pa lëvizur fare me, kështu pa, një buton me ka në telefoni dhe mbaron punë. Je po çfarë do të kem më klevis ku të kollitë. Po Iron Maj. Ik. O Eli, ti bëj merë dorezat. Po dy koli stela po, dy koli stela me qef. Edhe nuk ti jep. Ore, shte, ore, një sekundë, olla, se më solli Fabio Lala, pripë, olla. Këto dorezat. Më solli Fabio Lala Stella në kanal. Jo, jo. Ua, Po jo tani edhe unë stela doja të sillja vëlla, nuk i do stela ti. Okej. Okej. Eli. Ha? Po mi solli Fabio Lala Stella, do vlla. Sa të solli Fabio Lala, sa stela? Dy arka. Dy arka në ato të më vaj shumë në kanaçe. Por e ka po që do ujë dari për zjesër, o vlla. Po ti vetëm stela pi? Po unë pi Stella bidu kështu, po djali e bëri aengur me vetë. Vetëm Stella Mi solli në kanaçe të më vaj, mi solli. Bravo djali, bravo. Bravo djali, me stela me kanaçe. Ore Klevis, na i gjet tjetër aty te bidoni? Se kush bidon më? Këtu është Stella, ja. Në një shoqëruse, në një kokër të vogël kishte? Si kokër të vogël. Gur. Në një Jo, gur të nesër. vogël vëlla, kishte në një Jo, gur. jo, qa guri, ja, Allah. Ë? Me gjithë tulle. Jo, jo. Se ka mall të mirë Fabio. re. Nuk di që vllai më. Më solli shumë ushqime e gjëra. E disa qio Stella me atë vlla? Faleminderit që e rujt Zoti. Edhe peqinsin, faleminderit. O vlla, disa qio Stella me atë. Edhe për atë shokun e Fabio Lalës, respekt, e rujt Zoti vlla. Ngelet anonim me shokun Fabio Del Lalës. Stella me Po atë. çka ka policia thonë këtë rezate, zoti akoma live. Ja, po mos u merr me komentuesit. E zarti është aty nesër. Çka ka se tani? Mirë. Do bëj live nga rajoni. E ka një loj Fabio Dushku nesër vlla. Në çfarë ore ke Fabio? E mos harrohet keqen mbi emrin, gjithmonë. Emër mbi emër. Po ndani do emër mbi emër do ta them jo vlla. Numrin e pasaportës edhe numër pasaportës. Qa do të dërgoj profesori në një dhuratë? Tani ku e di unë vlla? Po bëre, po di çfarë dërgoj Klevizin E e do dhurat. dërgoj me profesor. Po nuk e di o vlla, se di çfarë dërgoj Klevizin vlla. Çka i ke dërguar o Klevis Babales? Jo, jo, një sekond, babalia është kollitur, e ka sjell kaposhin vlla. O vlla, po më thot njëri këtu çfarë dërgoj Klevizi ty për dhuratë, i them se di, e di. Po qa dërgoj ti e largo, ku ta dërgoj më? Ku di gjë unë vlla, kështu thon këta. Ka ke për t'i dërguar vëlla se e gjej mundësinë. Ha, ja gjen ti mundësin. Po po. Na ka be ngushtë, vësh. Vetëm fol vlla, ça do ti çosh se e rregullojmë. Po s'ka më thotë, ja kisha dërguar një 500, më vdekshin gjithë. Ja kisha dërguar një 500, e? Po, direkt. Po miro, e bëjmë kështu ne. Mblidhja avash avash, ti kur ti bësh ja çojmë. Po mirë, e bëjmë kështu ne pastaj, me që ti po më kështu. Jepi ati 500 na mua, Po. dërgoj ati 500 euro na mua, Po. edhe kur ti bëj unë këtu, Një sekond, më fal një sekond, djali. Prit një I sekond, do s'ka pound. Nuk është problem, tho. Nuk e presu, nuk ka nevojë të tregoj profesorit tash. Pse do marr profesor të tregoj mua? Presu. Nuk e kam me nuk kam me citim. Ah, ti po shanallin e profesorit. Jo më vlla, pse do marr profesorit borxh? S'du që të futesh ti borxh vlla, pse do të borxh koti? Po ç'ke ti e vlla? Po Nuk jo, ja, s'ja vlen nuk fut- ja lej futet borxh. profesorit avash S'ja avash. vlen futesh borxh ti. ç'është? Ore, po ja çoj, ore ti vlla, ti çoja bales avash avash. Çka ke ti? Po miro, e, çoja ti se ti kam unë ty borxh o vlla. Po unë ti Ç'a kujtoj ke për ti kam ditë. borxh o vlla? Dakor, unë ti kujtoj për ditë derisa të mi lash. Yqja jetë. Po po, sa aty Ja, këtu, Roberti. A shef. Po thot unë ti 500. ne. kujtoj. 500. Unë të shikoj si Jo, jo, 500 jo. lekëshe. Nuk ka babale, për zotin pa ti dërgoj vlla. Për Po zotin. miro, Të gënjej kot nuk kam vlla, për zotin, gretuar. po miro ti mblidhi o vlla, pak na pak. E, vazhdojmë. Edhe reja është e mirë, na duhet nesër që t'ja bëjmë çika ndaj na fundi. Po s'gënjej dot, o, s'kam, o, ç'a të them unë tani. Po të kisha, Ose Bëre ta çast 500 500 i fus bitcoinsa. 500 bitcoinsa. I çon profesorit e bitcoinsa direkt në lëviz. Pa pa. mm, investimi sigurt. çoja 500 o profesor, çoja. Ja çoj. Po ti kam borxh, vetëm mos më kujto natë për natë, mo, po prit kur ti bëj ti e dhun. Aty. Po e miro çoja. dale për, për sa për sa kohë do që ti bësh o vlla? Kur do më lash Po mos borxhin? më li datë, valla, kur ti bëj? E bëjmë kështu, gjysma ti, gjysma tuni, ja çojmë babale. Jo, po ç'pun ke ti me atë, o shumë. Mirë, ta bëjmë kështu, një sekond, një sekond tani, prit. Ore ti ndaje men sa çosh ti. Ç'pun Dale, ke me atë? dale, një sekond, o vlla, një sekond se foli plaka. Prit. Do të dërgojmë 250 dollar babales, 250 dollar Fabio Dush. Unë pse? Jo, jo, vlla. Po kështu tha plaka e Jo, dy. të marri pe 250 dimi ta marri Fabio, ë? Vlla ti, ai takse 500. Time qonja babaj. Hajde kështu, hajde kështu. Të marri, të marri Ja, profesorin e të marri, marri Fabio rrezikun tim, ë? Çfarë thua ti shoku? Ore gjysma ti gjysma, po të dy njësoj jemi. Jo, unë s'jam Fabio për vete. Gjysmë babalja, gjysmë Fabio, të dy bashkë. Po ai taksi 500 babales. Nuk e di unë tash. Unë vete Një sekond tani. e the, e vete e the, o Kleviz vet, Fabio Dushku. do. Kleviz vete the 500 vlla. Unë s'tash gjë, vete e the. Unë s'tash gjë, vete e the, Ore vete një e the. sekond, ore. Ja ja dërgova unë, kur do mi japësh? Po kur ti bëj ti ti jap këtu. Kur qien lopët? e? Ore, gjaxhi. Po jo kur qihen lopët, kur ti bëjmë këtu. Unë dakord, për sa kohë vlla më thoj që ta di unë se unë eci në plan. Për na 3 muaj. Për sa re? Ore për 1000 e për 1000 dollar ti na bën koti tani e vlla. 500 babales, 500 Fabio Dushku, dërgoj aty, se ti kam unë vlla. Te mos e diti se më vjen leku duke detur këtu mua dhe i pres me kësherën? Ore për 3 muaj, 3 do 3 muaj ti e vlla. Kur ti bën zoti risk. Mund t'i bëj dhe brenda një jave. unë. Ti dhash direkt, jemi në rregull. Mund t'i bëj dhe për 2 javë. Po sikur mos më japësh për 3 muaj. Shije. Qa gjobe pastaj do paguaj si do ta rregulloj. Po qa gjobe, ko se do na vras për 1000 euro ti atë si fjall. Ore, tha mirë ai, çuna të vrasin për fjalën, tha, nuk të vrasin për lekët. Po bota ka na 300 miliard euro, triliarda, po. Po thot që Ka një. Amerika vlla se disa bilion borxh të kinezit. Po kot ky na bëni për 1000 dollar profesori. Ore, dakord, Gjenja puna është është, gati për luftë, a dish? puna është të Ue, Një rregullojmë. sekond, një sekond, një sekond, prit. Do të dërgosh 500 euro babales, 500 Sa të euro lënë kanë Fabio urgjencë? Dushkut, do t'i japi Fabio Lala mbas 3 muajsh. Jo më shoku, jo. Jo, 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 po komenton Fabio Lala. Prit një sekondë, valla, një Jo, sekondë. përshëndetje. Ai Fabio Lala po do të japi 500 anë e vet më, jo tua. Po ç'ke vlla? Ç'ku ke? Po, Ai Fabio Lala të japi 500 anë e vet. Mirë, O, ne vlla. Fabio, një sekond. Del Fabio Lala garant që po s'mi dhe ti mi e pa i. Po ja, o Fabio Lala, kur kesh mundësi, hajde çik në. Jo, nuk i dua shumë. Qysh e re? Jo, jo, Po do aty valla, ja të marrin tjerë, jo, jo. U tremeta. Po ç'ke ti e vlla? Jo, jo. Ashtu i them Fabio Lala, faleminderit, unë s'them ty më. Po jo, Po jam jo, garant thot ai, futet garant. Po sekondër, ai po futet garant, po fut garant ai i Po mori. futet Fabio Lala garant vlla. Tha vet djali. Po vlla, unë kam 500 pound, i them, 500 euro. Po jo, re 500 pound, 500 pound, Po. pound. Jo, jo, ky i ka euro. Po Fabio Fabio për i 1000 ka. pound. Ore me Fabio jemi mirë se ka rënë euro. Ky i merr euro ky. Ba bale i do pound. Po edhe pound i ka rënë. Prapë nuk Po, ka vetë shumë. o Fabio Dushi çai i do ti, pound vlla apo dollar? Apo Nuk euro? i do fare, jepja babalës. Po jo, ore, pse vlla? 500 ti, 500 babalja, o ti Fabio Lala. keq. Ti Fabio Dushi. Po ja, dërgoni mi vend, valla. Nuk, nuk, nuk ngatrojnë, i majtë të djathës. Ore vlla, tani, muhabeti është 500 ti, 500 babalja. E kupton? Mua gara më doli Fabio Lala, tha këtu me koment. Në vit duhet ta konfirm duhet ta konfirmoj tek unë. Ore profesor, t'ja ço çunave. Ore vlla, babalja e do 500 që në kripto. Ore, ma vjen për të çuar, për të çuar më mua ka tek butona ka, i çon tash direkt. Pap, ikën. Gjoj sekond, babalja Dhe James Bondi thot dhe unë thot, mi dërgoni Ha. me gjë. e ka e do 500 që në kripto e rregullojnë kollaj. Vetëm Sa ta është kripto, vlla? Jo, Sa unë marrë? kripto i du vlla. Unë vetëm kripto pranoj, asgjë tjetër. Dale, Problemi dale, është, çan janë kripto do vlla, prit vlla. ore babalja do krip. Fabio e do gur. Më probleme kemi këti si t'ja çojmë. Po ç'mu kam unë çaj do vlla, çoj 500 djalit edhe Po 500 vete do djalit, krip, na 500 të Gur, dyve. gur. Ore, ky e do gur, ky tjetri e do krip. E Po ti kupton bëj apo çfarë ti doj kari, çfarë të them unë? Po si t'ja çoj, mo vlla? A vash çik ti, unë thash për babalen se ja çoj kollaj. Po Ore vlla, do bëj 500 djalit lart edhe djalit poshtë, na 500 të dyve. Ore nuk do 500 që e do Se me zi kemi, e ke parasysh? 500 ti, 500 ti të dyve dhe janë rregull. 1000. Ja, unë them e do gur, ky tjetri akoma 500 që. A u fillove ti tani. Po e do pun gurit hyj atje brenda shok. E, sa punë ti ka guri. Vetëm 2500 guri. Guri 5 që vete përfundon në herë 5 e kap doreza. Ore ta dërgosh 500 babalës, 500 Fab, Fabio Dushku apo jo? Babalja i do në kripto, ta konfirmoj Fabio Lala dhe e rregullojmë. Të vi Jo këtu me te unë, kripto Fabio thot Lala. ky. vlla. Jo me kripto thot Fabio Lala vlla. Ore, kripto i do zotria, ore. Po vlla, unë kripto i Po du, kështu s'mund po ketë Fabio ti Lala, vlla. do m'dal Po garant, s'mund ketë vlla. ti vlla ç'a dua unë, unë kripto i du vlla. Fabio Lala po na shive mançën dhe ti e njerë shu, njëra shu dhe ti e vlla. Më duket se e paske garantori me dy mendje Klevis, nuk po të nuk po të zgjidh punë garantori vlla. E paske Na garantori. paske garantori me të futur. Ta futi garantori Klevis. Qa shkoj unë ore? Qa thot ky vete këtu thot ky. Qa thot ti këtu shiko Stambollin? Thot djali Fabio Lala. Për çfarë? Për çfarë vete aty? Për E, e bëjmë kështu me i kusht. mm, U anisu na 500. po, Do të pres 3 muaj. po, Janar, shkurt, fund marsi. po. Në qoftë se ti në datën 30 mars nuk më jep lekët, Do bësh dënimin. live unë ti Fabio Babalja dhe ti do heqësh vetullat. Uy, që jetë rama. E miri the robt. Piçi Stella tani, Na futën mos bukur. më ke lekët deri në atë datë, Jo na i futën bukur, po na i futi bukur ky. ti do heqësh vetullat, shok e do thosh unë, nuk e mbajta dot llafin e lekëve, po heq vetullat, fap. Pap. E bëri intrigën profesori. mo. Ta gëzosh orën në Klevis se pas ke blerë orën. Jo ore ma kanë bërë dhuratë, ka kohë kjo. Ta gëzojsh o vlla, ta gëzojsh, qa ko... Rrofta, po është kështu, na, nuk di se s'ka as bateria zoti. Jo ore s'ka bateri për momentin se se ka vënë karikime. mo. Ta që e shkot ajo. Qa ka profesori? Është origjinali, o profesor, o që qesh kote, po po na çmende apo. Është një lloj si t'i çoj Fabios në njëri një gur peshk edhe mos të jetë për bidon, vlla të jetë për hund, ndërkohë që ky e ka hedhur te hund për ta. Është origjinali, o djali. Po s'ka bateri për momentin, se që shkarikua. Po i dhe tutje qa e mban orën koto, o. Babale të ndezin nesër bidonin. La bidoni, viva la bidoni. 3, 4, 5. Një ka vend për kontra Ore, dja qosh apo jo? Po jo. Ore vlla, në bas 3 muajsh dua lekën në bas ose do heqësh vetllat? Po jo. Po qa vetlla qa, po qa do heq vetlla tani? Po ti bëj lekë këtu. Po ç'ke më prit 3 muaj, apo? Mu t'i jap dhe para 3 muajsh. unë. Ore po po si bere, po them, s'po them po mi dhe. Po jo vetlla të vlla, ç'pun ke, unë po t'i marr borxh, vlla, po të them. Edhe unë do Jepja t'i ti edhe 500. unë edhe unë do t'i jap. Por tani njerëzit kur marrin borxh, vlla lën garanci, makinë, shtëpi, pallat, James Bondin, e kupton, lën garanci o vlla. Tani ti nuk e ça lë garanci, unë s'po them lër shtëpinë garanci, po them lër vetllat. La garancia, djali. Po, Jamesi, po, do bëhemi. Mm -hmm. Prito Jamesi, Po, jo, prit se po. do Solana me 300. Ere 500. Jo, jo, jo vetlla. Mendoje. Po jo vetlla do vlla. E po tani he, vetëm garanci o vlla. Ore, gjë një sekond, një diçka duhet ta dish. Që të jenë aty, që i thonë, penk. Vetllat e tua janë të mia, duke jam me të tuat pastaj. Unë bëj çfarë të dua me vetllat. Faleminderit. Qa të pranoja, pranoja, thotë, Kujto qa pak të privat. pranoja? Okej. Turi kali motit prano, thot, me komento, na është e mendje. Prano, thot, qa po thua, ti, je mirë ti. Ose mi ço për dita nga 10 dollar. Unë po i them për 3 muaj, ore, se na çmendet ti për 1000 dollar apo. Ore, disa lek janë e, ato, çdo ditë të heqësh 10.000 lek me vete, e kupton? Për mua, që të më lash borxhin. 10.000 lek në ditë duhet të heqësh mënjanë, e kupton? Do të çoj unë do të gjejmë. Nuk Çfarë ke të çoj? doreza Fabio. Ah, Gaba? S'ka vend doreza prapa po. ore, e, profesor, ti Do t'i çoj unë thot ai Jo. në vendin tem thotë të më japi mua klevisi. Aha, po të bëj qa do bëj unë? Ela, që të bë tani? Qa do bëj si deta në majë shtymë, Ora thot, la? X3. Tani ti do t'ja japësh Jamesit pas 3 muajsh, jo mua. X3 dhe re, o, po, E kupton? Pse ka dhe Po X3? Jamesi mi fal mua, se është djali i mirë, James. Të është X3 se jo. Është i treti, është i treti R2. Si, si bje me toni? Me tonat i bie kështu edhe te dhe kush është e, top 1, top 2, top 3. Kush është top 3-shi, po të gjuaj, e kap her 2. I kap pikët her 2. Ma me atë gjyte, gjyte Luani ta kapi ta kapi 60 pikë? Po, Sepse ishte i dyti, ta kishim edhe atë për dysh i dyti. Gjujtë e ti e kap her dysha. Po. na Ore, i Klevis. punë që të më dhe? Po hyn ose s'hyn punë valla. Në fund fare kush është i treti për shembull? Jam i treti unë për shembull. E kërcas universitet këto ke me her dysha. Ha. Me pak fjalë e the llafin kot them. Si e lash lavin kota, mo? Ua the llafin kot e babales, mirë Fabios, babales. Si po na kap në setë dhe djali. Çoja na Çfarë tha kot, 502. du 500 unë shok. Pere çoja! E tha vetaj, vetë e tha. Ore jepja, mirë e ka Klevis. Çoja 500 babales 500 fa, Fabio Dushko, çoja. Po do vesh vetllat garanci o shok, se do bëjmë Po jo kontratë. vjeta do të kam 1000 dollar borxh, 1000 euro borxh. O vlla, do bëjmë kontratë ore. Ora qa do bësh kontrati për 1000 euro do bësh kontrati me mua. Ore, do vi dhe noteri, po pse si e di ti? Ore, për një euro pritë E njerëz. me llogari. E bën qime në trat djali e kota. Jo, Ore, Klevis, me lapsëri. Do vi dhe noteri, një njeri që më njeh mua dhe ty dhe që do mbaj përgjegjësinë, e kupton? O, pa ti, babale, le se nuk ti jep ky, ky s'ti jep gur për çfarë kokën o valla. le. Unë dura ty ç'po kam atë unë. Ore, ti do Bësh t'i aka, bësh aka profesori, profesor dia, dërgosh na pjesën çuna Ti pse kur ka çfarë ata mos e thoj ti sa ti çaj them unë ço kaq lek i ço me sekonda. ai. Ere, Klevis, përgjigju. Ore dia çosh apo jo? Po jo, më prit 3 muaj. Alex, Ore, për vete time i çoj kur dua unë, vlla. Të tua do t'i çosh ti? Po pra, t'ja hapësh apo jo? Ku ta di unë, ja çove apo s'ja çove ti? Ver garanci vetullat. Po jo, qa vetullat, vëlla. Jo, po të lë lesht e bythës, vëlla. Okej, lesht e bythës. Jo, jo, Po lesht e kokës i lënda, të lënë dhe lesht e bythës. Jo, jo, jo. Vetullat, vetullat. Lër vetullat garanci është shok. Kam vlla, shok, mik, lër vetullat garanci. Po, e di, e di, më tha babi mua. Dakord, të dalësh lakuriq pa brekë. Pse ashtu do ti? Ure, dëgjo një sekondë, dëgjo. Kur njerëzit marrin borxh, vlla, dhe lën garanci, lën një gjë që nuk do e humbisni kurrë, e kupton? Shtëpinë, e kupton? Ore, 1000 euro po të marrë, se s'po të marrë triliarda, se i qive motrë mua Mos hajde ai shumë afër, o plak se na hëngre. Ore, tani, 1000 euro po të marrë. Do ta Po, heqësh shumë vetë vlla për 1000 euro ti. po jo, ore, unë dua lekët, nuk dua të të heq Ore vetë. vlla, po çaj Po prit do 3 muaj o vlla. Ore të lërë garanci të 1000 me gomar nuk gomar o vlla. Kaq. Lëri vetë. Me gomar delaj, me vetlla. Me gomar është fiks. me gomar- Ça me vetë? gomar Ça do vetë dali- vetë s'ke si do vari kaj. Me gomar do dalin 14 shkurt djali. Why not? Në datën 14 shkurt do bëjmë lojë me gomar. Çoj e u, dale, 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 prit, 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 ja shi ti lexoje, një sekond. Prit, se- Lexo Jamesin ti, po hajde. Dale, prit, po prit e va se James Bondi s'flet kot o vlla, prit. Jo, çalla fosi, po James Bondin e kemi kështu. ë. Ja, ku e Kam kena. shokun e plakut. Mm. Gyzi. Në qa thot Jamesi? Na. Lexoje. Ku va? Ç'të lexoj, s'ka zero gjeti. Ç'të Ore, lexoj? dale një sekondë, vlla, prit, vlla, prit. Nuk po e shohun si me syze si pa syze. Prit, ore, djali, po prit. ore. Ha, S'ka zero gjë vlla. Po s'duket, u. Dale një sekondë, prit. Zire një me sekondë. dorë, me dorë. Prit, me dorë. Ë. Po boje me dorë, do ta bosh, do ta bosh. Kape me dorë edhe nxire. Ku va ti, prit, ore. Ço tabelën që është me dorë, o Klevis. Ke tabelën aty që. Dorë, o Klevis, me dorë. O Klevis, ço këtë, këtë. Këtë që kam Po, shumë. Shive këtë kam shumë Klevis. Përdor dorën tjetër. Ja, e gjeta, e gjeta, lere. E gjeta. E gjeta tani që shohon, po. E humbër. Dilo, vlla, dilo. Qa nuk po e gjen dot ku e ke? Qa ka djali? Në çeri. Se gjen dot ajo, nuk e gjen dot. Dale, or, djali, prit. Ë. Ore ço këtë me Ti bëre, dorë, vlla. ore budalla, ço këtë me dorë dhe pastaj ço foton e të del. Deri me dorën tjetër, o vlla, ndroj një herë dorën, ose le nam se ka zë. Ja, o Klevis. E, a, po, po. Qa shejtani ky babalja. Na, jo që e trojnë e vlla. Po dilo me gjithë foto, se më çmende. Na i hoqi trurin o shok. Se s'po delo. Ma ço mu WhatsApp të zeron, ha. Ja, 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 zorë. doli, doli. Prit. Qa thot? Lexo. Qa thot o shok? Lexo, vlla, na. Po ku lexohet aty, o, qa thot o vlla? Nuk lexohet. Na, prit. Lexoja ç'a thotë o plak, se na lodhe. Ja, lexo, na. U Pablo, ku je zemër? Qa thot re çuna, mos ja fut një pllëm. Qa thot? o? Ç'a do bë? Qa ka thënë o shok se nuk e shoh si me syze si pa syze. O, na, Allah, është s'ka dhënë prapë doreza vlla. Fabio. Ja, sekond. Nuk ka dhënë doreza prapë o shok. Ja ta lexojmë, prit. Po ela, qa tha? Prit ta lexojmë, vlla, prit. Një sekondë. lojën, hape, se lexoj, Se iku hape. momenti, vlla, prit, vlla. Hap. Hadi një dorezë të na unë Eliana që t'japi dorezë, s'tjep ndryshe. I di dorezë kot. Ta shpejt iku komenti, vlla. Po prit, ore, vlla, po komentoni të gjithë, një sekondë, po të lexojmë çik komentin apo. Komentoni të gjithë, komentoni të gjithë, mos a gjej dot. Koment. Po themi mirë ç'a ke Pablo. Gjithë koment. I dhe naj doreza ndej na babalja. Ku vajti më komenti, mo, sa shpejt iku më. I dorezë, dorezë, i dorezë ndej na kot. babalja. Ti Ja, ç'a po, bën? ja, Ç'a do profesor, bëj dale, tani lexo. ç'a ç'a bën ti? Qa thot o shok? Nuk lexohet, po flet vetëm se lexohet. o. Po qa ka thënë? Hy në garant ka thënë. E, Po mi ka një 50.000 euro muaj, kur më japi ato. nuk i gjeu, djali, lere më sa të thesin kotën. E po, nuk hap thesin unë, e di vetë Nuk ai. e di unë që të ka 50.000 euro, s'di gjë unë, vlla. Kur më japi 50, apo do Po t'i bëj nuk di gjë, 51 djali. doli garant, vlla, tha, kështu tha. Jo dhe unë po të them, mo, mi ka një Po ja 50. tha, që ja tha, Japi James ato Bondi një. se dalun garant. Të më japi 5 vjeçe një herë vlla, pastaj s'ka problem. Ti që unë 5 vjeçe të ka, ti mund t'ja fusësh dhe kot, e kupton. Jo, jo, ka një muaj djali po, ka mbaruar, ka jam mbaruar këtu, afati. ti që Po se di ti, po e di unë, Jamesi lekët. Po ku e di unë? Jo drejtë ndaj nga Fabio, o Elena, të marrë dorë, jo, unë të rrien nga Fabio. Ha? Jamesi. Ore. Dhe Jamesi për mua garant, ha? Ore del ai si nuk del, na 50 do t'i bëj 51. Ja ta shikojmë tani. Unë i pse. Profi ja Are, në të lushnjar nga tur shikon trove ëndra. Ku je? 50 50 Jamesi. Prit. Ku ma e di? Jo, re, jo, po la vetllat garanci, jam dakord. Jo, jo, qa vetllash, ma ma fusish Ku James në borxhe valla. Bo, bo, bo. Vajti fort, ma, ma, ma. Ore pikë të vogla gjuni thoj valla, sa për doreza valla. Miro një sekond, o Klevis. Ha, E bëjmë kështu. A ke besim te James Bondi ti? Je për ngoj. na, lexoj. Dakor, dakor. A ke besim te James Bondi të dali Jamesi garant? Po, Për 3 muaj. Ose ti heq vetllat, ose Jamesi më jep 1000 euro. Do pim bidon o zoti fshatar. Në qoftë se Jamesi mbas 3 muajsh nuk Kam më jep lënë. lekët, ti do heqësh vetllat. ha? Po po Jo kuç. kam një fshatar tjetër këtu. Mbas 3 muajsh, Ha, në qoftë se Jamesi nuk më jep lekët, qoftë se ti si ke ber, Ba, ti do heqësh vetllat. Dhe kështu i bie. po James, je vlla, se më na Mos në mi me dhe qa po ti, James, se na do qipe, më japi James mi. Ma, Mos mi që dhe valla. James, ti do heqësh vetllat. se do lëm vetllat ture, djali. Se mos je duke bërë pizza te pizzeria, na qipe maçen. Se s'të falë profesori, valla. Po zot. Jo, jo, nuk të fal, jo, llogari është llogari, Ama, shoqëri është Me shoqëri. Pablo. Qa, pore, se ka një muaj djali, një muaj e gjysëm. Do të na heqi vetllat nëse s'të bënë. Kam Është dy një muaj e keq të gjysmë. vetllat ky valla. Por e jo ofruam ne këti edhe i gjaun 3000 dollar, Anita. 4000 dollar, e si hoqe, si hoqe. Ka shumë. Nuk e di, o, o Klevis, sa leku vë vetllave vlla për t'i hequr? Do më marrësh me qapo James Bond, kam vënë, se mos je në punë atë ditën vëlla. Ore krenar. Se ti vërtet je pronar, po pak në njëri punës dhe koka. Po mos harron na qiu maçen ky na unxi vetëm. Po po, Vetëm mos më merr me qafë James Bond. do. as nuk diskutohet ai muhabet. Po s'ke flet, s'ke flet gjumë Pablo. Mos e ruj thot. Ikë zava, Po, natën, natën, gjëhemi nesër. Ne 1000 lëm bakshish thot. E thotë? Ne një, unë 1000 euro i lë bakshish thot. Ore vlla, a Për zotin pranoni? kështu thot vëlla, na shikoj lexoj. Do ta tregoj. Po tani kujt i themi faleminderit, ne, ty apo apo Jamesit? Ore Klevis, Ore se na tani, hoqe. po del garanta jep vlla. Edhe ky po ma jep një kush mua profesori, apo se dëgjon ti profesori. Tani është kështu o babale. James Po Bondi s'po themi, del s'po mua themi garanta. faleminderit, ne, kur t'i japësh lek themi faleminderit. Profesor, dali një sekundë valla ta tregoj unë ty një sekundë prit. O qysh të ma tregosh mua, o Klevis, i ka ndje tregova atyre që po kam unë tash aty. Jo, Jo, ta tregoj James, ty ç'mu ke me ne, ta tregoj ty. Nuk e di kjo, ma. O Klevis je mi Po jo, burra, ma ne, o valla, shoh. pse do dal unë i keq kota më. Viva la fiesta. Nere, Qa do më tregosh të Jamesit? E, dino. Ja. Dal unë garant, thot, 1000 euro i lë bakshish, thot ai. Unë s'mbaj përgjegjësi thotë ai valla. James Unë lexoj Bond. ty, tha, unë unë çfarë lexoj ai thotë s'mbaj përgjegjësi valla. Jo, jo, lexoj mirë, djali. Tani, dakor. Lexoj mirë. Nuk jep doreza prapë Fabio, vari kar. Klevis, në qoftë se nuk më jep lekët Jamesi, ti do heqësh vetllat. Në qoftë se s'më jep ti, nuk më jep as Jamesi, do heqësh vetllat. Ky pa dhën lekët, që- ky pa dhën lekët profesor valla të bën presione, kupton ti? Po po dash lekët unë nuk pi ujë me presioni. O vlla, ja ke lënë, ja ke dhënë kur t'i japësh lekët shumë atëherë në rregull. Çaj Ore, ma vlla. James Bondi po më del mua garant o vlla. Ore, po po s'mi dha Jamesi Ti po po, lekët. po kush ma, po se doli James Bondi garant Po. ai që s'vet apo jo. Po pra, Në rregull. e pranon. Jo, prit flasim me James Bondin o vlla, si shkem atë. Pritën se të ngel, do më ngjes mua bytha në lart pastaj. Ore, po normale pse qysh. E di ti se do jep Jamesi 1000 euro kot për ty? Po vetë tha Gjemsi vlla. Re, të Roland. Jo re, dale një flas me James Bondin unë. Po një, po një. Po një privat. Qa okej thash unë ti, Van, Vangjush. O, Vangjusho. Si qerti, Vangjusho. Si Ore, te esh kam unë vepla të kërkosh ti Vangjusho. Që nge e zgjuar ti Vangjusho. O James, hajde merr ti ndaj dorez, o vlla. O vlla, merr ndaj dorez ti. Po çfarë thotë kemi 10 lojë, s'ke marrë dorez, valla, u lodhëm. Po po tregoj atë. Aha. Po ja tregova foton këtu valla. Se e lexoi Ja profesori. mirë çik James. Oj, oj, oj. Na la kush profesori, po s'doli garant Inshallah ai, jep thotë, edhe më Jamesit. Ti po thua kur ka po kaloi afati thua ti. Po them kështu, u mbyllën 3 muaj. Ti nuk i ke bërë lekët. Largo. Jamesi i thot nuk ti jap lekët. Ha fjalën, e kupton? Se unë nuk e njoh Jamesin për garantor, gjë të them s'ka gjë, po tha Jamesi dhe po s'mi dha nuk prish punë, e Qysh kupton? se një Jamesin, ne Jamesin e hym gjithë se një ke ti kotën apo kotin. e. Ore ti kupton çfarë po them unë, nuk e njoh unë për garantor, ore, po e ofron ti. Gjaxhi. Po mua, po nuk më dha lekët Jamesi, i bie Po që ti do... vitet Jamesi me kesh, o lali. Ore shoku, po nuk më dha lekët Jamesi, je ti do i qysh vetlla ato, jo Jamesi, ore. Kollitet gi- James Po tjetë Bondi. ashtu, po tjetë ashtu, pse nuk janë nis Jamesi direkt çunave? Me që se, me që se kollitet direkt djali, pse nuk janë nis ai dhe i pja Jamesi ti? Po është kollitur djali, James Bondi, ka 7 vjet që është kollitur. E karin Nuk diri që s'dua kollitet. si gjëta na lodhe valla, jo Jamesi e ky ai. Është o, valla. kollitur o James Bondi. Iko ka valla, nuk 6 du, vjet si këtu. dua valla. Nuk i du. E di Na që është lodhe, Nuk i kollitur. dua shok. Me gifte, me lekë. Nuk i dua valla. I du na ty. Jo Jamesi ai jo ky. Ti, ti jo shok. Ç'pun ke me Jamesin ti valla. Jamesi po do jep vet, ç'pun ke ti Ti valla. si ka 6 vjet. po. S'më intereson fare. Ore Klevis ti vetu Ka the. bjerë. valla. E James tu mos u Kot ky, largo. 1 2 Jamesi Jamesi, Jamesi Jamesi. E leti Jamesi do mburresh ti? e? Ha? E leti Jamesi do mburresh ti? Jo, ore shok. Si me lekë gjë, po më tha Te vetë. faleminderit ty me lekë Jamesit, e? Ore, është mirë, mirë, po s'është mirë. mirë. Ore, do t'i japësh eh, lekët çunave që u the apo jo, ore, se lëshove llapin. Po, çoja Allah, Ore, me Jamesi. James Bondi garant Allah. Jamesi s'ka ardhur këtu as komente vëlla. Ore, ka komentuar tu dhe mua. Ore, po duhet, ore, duhet bie dhe unë dakord me Jamesin, do që ta njoh dhe unë si garantor, e kupton? Po se njoh. Ke bërë me James Bond 55. O James, rrëfu. Po James, di që na na profesor u ande. Le mos ma ngatroni. Këtu dhe ku ne është valla? Është këtu. Që ta konfirmoj Rri ande, profesor. o James, rri çik në fapa mos më në dorezë zana, rri. Po normal që duhet Do të jesh në live kur të marrësh një kështu, të marrësh dorezë. O Vangjush. Ka lunë. Po ç'ne s'po i jep këtij o dorezë, loje 4 kjo. Po ku di gjana që ka marrë. Loja 5 çka 4. Ba një vit pa lujt fare më, më profesor. Çfarë la pa punë sot o blat. Si e burda të qela rrikteri Si ani. di, duhet pushim o burr. Na duhen pikë për nesër o shoku. Kemi e sa dur pikë. Do të kapim 500 k. Do gjym ka posha. Ka posha deti. Dakor ti Elvis. Ere vazi e. Po jo, ore, qa shumë shumë. Na pa bëlën në hotel, dakor. Qënë e lule në fund valla, bëni snipe, bëni snipe në lule më në gjë në fund 20 pikë në gjë, ose edhe dorezë apo ti kari. Ka loj desre shumë, na fal për dush ku ka. Nesër do kërca si tulla, gjysma tulla.